Kryetari Nismes Fatmir Limaj ka vazhduar fushatën para elektorale në komunën e Perizajt, ku takoj të rinjet e lagjës 12 .10. qërshori. Limaj ishte edhe në podujev, ku u prentoj bashkluftetarve Lapjan se do të jetë zëjfuqishëm për të ambrojtur vlerat e uqekës kryetari i Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj, angazhimin politik sot e vazhdoi me drejtuesit e degës së Nismës në Ferizaj dhe me të rinjtë të lagjës 12 qershorë. Jam të jetë i lumtur që kjo gjeneratë artë e shoqërisë sonë me vullnet e përkushtim po i bashkohen kauzës son të drejt duke u rrështuar me shlirimtarët për vlerat kombëtare, tha Limaj. Ndërko Limaj sot ka takuar edhe bashk luftetare të podujevës duke premtuar se do tjetë zëri fuqishum për të mbrojtur vlerat e uqëkës. Mikpritja e ngrat nga bashkluftetare të ushtrisë slirimtare të Kosovës dhe për krasi të në të rinë në sfeqel të podujevës, është dëshmija më fuqishme që ka uza jonë për mbrojtjen dhe promovimin e vlerave më sublime komtare, por rritet ndjeshëm ku do për Kosovë. Lima i shtoj se është krenuar me të rinë të lapit të cilët po e përkrahin iniciative e ti. Jam krenar që patriot të shumët, bashkë luftetar, familjar të dëshmorve dhe invalidve të luftës në lap dhe më gjërë, tashme kanë vendosur për të dhenë përkrahjen kërsa i kauze që po të thejet në Levizie, që përmision ka të ambroj vendin dhe të fuqizoj zërin e uqekës në kuvend, dhe kudënë për agendat politike vendore ndërkomtare. Sloganin i ri, krejuinismës social-demokrate u a ka kushtuar që të Kosovës.